Balliu, nuk di nëse ke informacion se pse mungoj Berisha dje në këtë takim dhe nuk e di si e sheh pozicionimin e tij në këto momente brenda partisë. Nuk mund të spekuloj që pse... Okej, mendova nëse ke informacion, po. Nuk besoj që vlen. Ajo çfarë mendoj unë është dje në mbledhjen e Këshillit Kombëtar, unë isha vetë prezent aty, patjetër ka patur nga ata persona që kanë qenë kundër fjalimit të zotit Bardhi, nuk i kanë pëlqyer ose më saktë i kërkonin llogari, sepse tani edhe të kërkojmë llogari vetëm tek njëra palë, kur janë antar kryesie në nivelet e larta të partisë, në nivelet më të larta ke përgjegjësi atje, duhet t'japësh llogari vetë një herë, që çka ke bërë, ku je, si doli zona, ku ke qenë. Por edhe një herë unë them, nuk është faji kryesisë, nuk është faji antarëve të Partisë Demokratike, nuk është përgjegjësi e Partisë Demokratike humbja e zgjedhjeve. Atje janë vjedhur zgjedhjet. Ka fakte për këtë punë? Po ka. A është e vërtet që janë lëvruar paratë të buxhetit shtetit dhe duhet ishte dikush në burg? Po ka. Pse nuk futen në burg? Kjo është diskutimi. Analiza fillon se si të bëjmë për të ndaluar mekanizmin e vjedhjes votës. Por për të marrë me njëri tjetrin, kacafyten me njëri tjetrin, to janë çështje që nuk i shërbejnë jo vetëm Partisë Demokratike, por dhe shtetit shqiptar, sepse ky shtet këtë parti ka, se parti tjetër e ka kundër interesave të veta. Dhe ky shtet o bëhet me këtë parti o nuk bëhet. Dhe fakti është që në gjithë historikun e vet, ky shtet hapat e veta historike i ka në drejtimin e kësaj partie, nga liberalizimi i vizave tek NATO, tek ardhja e Bushit, tek pavarësia e Kosovës. Pra, këto janë faktet historike. Tani, do të ketë një proces zgjedhor, kush do të kandidoj, të dali, të kandidoj. Nëse demokratët e zgjedhin, të shkojnë ta zgjedhin. Dhe unë besoj që do të ketë dhe kandidatura të tjera. Mendoj unë. Nuk e di nëse do ndodhin apo jo, po tani fillon ajo. Po të nxjerrin kandidaturat, edhe do të shkojnë, do të merren. Por thelbi i gjithçkaje këtu është që para mos të egzagerojmë që pati jo sulme, jo luftë, jo atje pati diskutim të hapur, mbledhja zgjati 2 orë, kam folur pak a shumë të gjithë, kam dhënë mendimet e tyre, qoftë kryetar Degësh, qoftë thjesht antar Këshillit Kombëtar. Edhe ata që ishin pjesë e Këshillit Kombëtar folën. Nuk e di kush nuk ishte pjesë e Këshillit Kombëtar, po mbaj mend që u bë një thirrje, më fal, po mbaj mendun që u bë një thirrje dhe u kërkua të shoqërohej jashtë, kushdo që nuk ishte antar i Këshillit Kombëtar se e ngriti dikush si problem atje dhe u shoqëruan jashtë. Tani këto nuk duhen marrë dhe duhen egzageruar për treguar ne sikur ka ndonjë problem. Tu s'ka asnjë problem me Partinë Demokratike. Tu problemi është me shtetin shqiptar. Pse është problemi me shtetin shqiptar? Sepse është pllakosur dhe është kapur nga një bandë nga ish bashkëpunëtorë të sigurimit shtetit që sot janë në polici të shtetit, në kundërshtim me ligjin. Këtu kemi të bëjmë, është kapur shteti shqiptar nga një mafje, siç është mafjet e Shkodrës, të Elbasanit, të Durrësit, të cilat i di e gjithë Shqipëria, është kapur nga një korrupsion masiv që ka shkatruar ekonominë e vendit, duke përqendruar atë në duart e 2-3 personave. Këto janë probleme për të cilat Partia Demokratike duhet organizohet dhe duhet merret. Por e theksoj, këtë nuk e bën dot askush i vetëm. Këtë nuk e bën dot askush pa njëri tjetrin. Këtu duhet një bashkëpunim dhe patjetër një angazhim i përbashkët për ringritjen e strukturave të Partisë Demokratike për të marrë me organizimin e vet partisë,